Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Ndërsa hyjmë në 10 ditët e para të këtij muaji të bekuar, zemrat dhe lutjet tona drejtohen drejt Zotit me dëshirën që udhtimi ynë shpirtëror të vazhdojë dhe adhurimet tona të pranohen. Nuk ka ditë më të mëdha tek Allahu i madhëruar e që Allahu t'i doi veprat e mira në to më shumë se në çdo kohë tjetër, se sa 10 ditë që i parë i muaj të Dhulhijhes. Prandaj, bëni sa më shumë tehlil. La ilahe illallah, tekbir, Allahu ekber, dhe tahmid, elhamdulillah. E një hadith që e transmeton Hafsa, nëna e besimtarve, tregon se profeti, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, katër gjëra nuk i kishte braktisur kur. Agjërimin e ditës së Ashuras, agjërimin e 10 ditëshit të parë të Dhulhijhes, agjërimin e 3 ditëve të çdo muaji dhe faljen e 2 rekateve para namazit të sabahut. Shej Uthemini ka thënë: "Këto janë më të dashurat e Allahu i lartësuar se çdo vepër tjetër e bërë ndonjë ditë tjetër. Ai sa veprat e bëra në këto ditë janë më të mira tek Allahu i madhëruar dhe më të dashurat tek ai se sa veprat e bëra në 10 ditëshin e fundit të Ramazanit." Le të jetë ky një Ramazan i vogël, ku koha na është dhënë që të investohet si duhet. Pasha kohën, nuk ka dyshim se njeriu është në një humbje të sigurt. Me përjashtim të atyre që besuan, që bën vepra të mira, që porositën njëri tjetrin t'i përmbahen së vërtetës, dhe që këshilluan njëri tjetrin të jenë të durueshëm. Surja Asr. Pikërisht kjo na fton që në këto ditë të zgjedhura, të mos e harrojmë agjërimin, të shtojmë leximin e Kuranit, të kujdesemi për namazin farz dhe atë vulletar, të japim sadaka, të vizitojmë prindrit dhe të afërmit, të kthejmë tek njerëzit gjërat që u takojnë, të ruajmë shikimin, dëgjimin dhe të zgjedhim fjalët më të drejta e më të mira. Kjo është një sfidë udhëtimi për secilin që shpreson takimin me Zotin e tij. Feja islame fton në vlera dhe sjellje humane, siç është solidariteti. Bashkëpunimi me njerëzit në atë që është e dobishme dhe kontributi në përmirësimin e gjendjes së shoqërisë është vlerë universale që Islami e promovon para botës, thërret në të dhe identifikohet me të. Allahu urdhëron drejtësi, bamirësi, ndihmë të afërmve dhe ndalon nga imoraliteti, nga e neveritura dhe dhuna. Ju këshillon ashtu që të merrni mësim. Surja Nahl, ajetin 90. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.